Përshëndetje miq, mirëserdhët në kanalin tim Cooking and Traveling. Siç e shihni, sot nuk kemi receta gatimi, por një kombinim perfekt ndërmjet gatimit dhe udhëtimit. Ashtu fikse siç e shkon për shtat edhe emri të faqes, Cooking and Traveling. Çdo recetë është një udhëtim, eksplorim dhe një aventurë e bukur në vetvete. Po ashtu, edhe të udhëtosh në natyrë është një qetësim shpirtëror ku ti merr energjitë e duhura dhe motivimin për t'i shprehur pastaj në kuzhinë. Piknik vjeshte jam munduar që të sjell çdo detaj që përfaqëson vjeshtën në mënyrën e saj më të mirë, duke i kombinuar me ngjyrat e saj të natyrës përreth. Këto ngjyra të arta që të falin ngrohtësi shpirtërore. Ky piknik ishte edhe video e menduar për sot, shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të na bëni subscribe në mënyrë që të mos humbisni videot tona. Faleminderit shumë edhe një herë dhe deri në videon e radhës. Mirëmbrëmje.